بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فلندرويم الله جل وعلا أتيبا الحمد أشتوسي شمرتنا هي سبحانه وتعالى. Selam të dërgoj Muhammed sallallahu alaihi wasallam, familjes të shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Me lejnë Allah azza wa jalla, dhe sot filloj me shpjegimin e jetës së sahabëve, njërit prej sahabëve të ndershëm, që mjaft interesante është jeta e tij. Ai quhet Zaid ibn Haritha, nga se janë dy Zaida prej sahabëve, Zaid ibn Thabit, kjo është Zaid ibn Haritha radiallahu anhu wa ardah. Historia e tij është shumë interesante, se si vjen deri te takimi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe Islamin e tij. Nana e tij është quajtur Su'da bintu Thalaba. Su'da bintu Thalaba ka qenë nana e tij. Edhe ka dashur me shku me vizitu fisin e saj, domethënë me shku tet vet te familja e saj, prej burrit të saj, te fisi Banu Ma'n. Fisi i saj është quajtur Banu Ma'n. Arabët e këtyn herët gjahiljetit, kjo është periudhë para Islamit, domethënë. E kanë pas zakon dhe kanë qenë luftra të ndryshme njëri me tjetrin. Dhe kanë plaçkit rrugëve karavana të ndryshme. Nona e Zaid ibn Harithas radhiyallahu anhu ka qenë me një karavan duke shkuar te fisi i saj Banu Ma'nin për me vizituar farafisin dhe familjen e saj. Mirë po, rrugës dalin plaçkit prej fisit El Qain, edhe e plaçkitin do më thonë komplet atë karavan, kush mund me i, kush nuk mund i nxon me fmi, me deve, me pasoni, me qëve në pas, edhe i marrin. Një prej tyre ka qenë edhe Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu, i cili ka qenë mosh 8 vjeqare kër është rëmby prej plaçkitzve. Edhe një dit prej ditve është qit në treg me u shit, nga se në atë kohë në një rëndë si kanë shit njerëzit, rëbë që i kanë zoni kanë shit. Nësuk El Ukadh, tregu El Ukadh dhe pazari, El Ukadh që ka qenë tregu me i madhë në kohën e gjahiljetit. Vendit cilën ka egzistuaj, ka qenë mes Mekës edhe Taifit në një lugin, e cilë është zhvillu në muajt e mdhaj. Muajt e mdhaj kanë egzistuaj dhe në kohën e gjahiljetit. Më thonë, në këta muajt mdhaj është organizu ky treg, ky pazar i madh që kanë shit, domethënë gjysende, kanë blerë gjysende, po kanë shit edhe rob, edhe njerëz. Ka pas shuara, domethënë poet, të cilët kanë dalë dhe kanë bërë garra njëri me tjetrin. Edhe e kanë shit në shitje edhe kët Zaid ibn Harithan radhiyallahu anhu. Tash vjen njëri prej Mekës, Hizam ibn Hakimi. Hakim ibn Hizami vjen edhe e blen këto. Ka qenë shumë njëri pasën, për 40,000 për 400,000 dirhem e blen. Dhe ky ka qen daja i Khatijës radhiyallahu anha. Hakim ibn Hizami ibn Khuwaylid ka qen edhe ky prej sahabive. Kur kthehet në Mekë, Khatija ende po martu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, shkon edhe e viziton, domethën se u kthy prej tregut, ka qen domthon një distancë kogjë e largët. Hakim ibn Hizami thot ti zgjedh një prej robëve të cilën dush, prej këtyre djemve të ri që i komplek, ka thonë merre robë edhe domethën si shërbëtor tonin, po ta fali. Edhe zgjedh Zaid ibn Harithan. Thot nuk shkon shumë kohë edhe Khatija martohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe tash prej dashnisë ndaj pejgamberit, ende pa qenë pejgamber, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ja fal Zaid ibn Harithan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot kjo është shërbëtori jot, thot edhe mëre dhe pro me to që të duash. Pejgamberi alayhi salatu wasallam së gjithë njëri, dhe në kohën e xhahilitit ka qenë shumë zemërbut, shumë i sjellshëm. Nuk ka mundësi dikush ta akuzoj në kohën e ignorancës pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me diçka jot moralshme ose jot sjellshme. Familja e tij është mërzit shumë. Nana e tij thot kurr nuk i ka terr lot prej mdhimtës që ka pasur, ja kanë marrë djalin. Baba i tij thot ka dalë dhe e ka lyp, ka nuk ka vend që se ka lyp, thot Zaid ibn Harith me mujt me e gjetë se ku është. Edhe ka thur vargje për ta, vargje të mërzitshme, vargje do më thonë dhimshëris për djalin e ti.
Thot një dit për i ditve vin haqiler për i fisit këti Zejd ibn Harithës në Mekë, nga se ka qenë zakon gjithashto që të kryhet haqi, gjithashto e kam pas për i ritualeve tyre haqin për i kosë Ibrahimit a.s. Asa ju ka met për i fisit islame. Thot vin për i fisit Zejd ibn Harithës, thot edhe e takojnë në harem, në qabë duke vata vaf. Edhe i njeh Zejdi, edhe ata, për dhe ata njofin, bisedojnë me zveti. Kur kthehen fisi i ti, të shtëpia e ti dhe i tregojnë baba zvet Harithit. Harith, baba i Zejdit, thot e mërë vlaun e ti Kabin, edhe nisët për meke, thot me shpejtësi, thot mërë më shku, edhe me taku djallin e tyne, e cile e kanë lyp me kohë gjatë, edhe nuk e kanë gjitë. Kur vinë meke e takojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, se e kanë ditë që është e ta. Edhe i thojnë, thot ju, jeni thot njerës të mirë, i usheni thot varfërit, thot keni konak, konak të ju, thot konak, dhe më thonë ka qenë adet të arab me qenë konak gji, si kurse që kanë qenë korejsht, thot e usheni të varfërin, thot lypsit i ndihmoni, thot ju marë thot me kërku, thot djallin tem, thot i sili gjinde të kjo. Muhammedi alayhisalatu wassalam i thot, kur cili është djali ju? Thot është Zejd ibn Haritha. Thot kam thot pare sa të dush. I thot pejgamberit alayhisalatu wassalam, sa të dush pare thot po t'jap, vetëm më madhon thot fëmijën tën. Pejgamberi alayhisalatu wassalam i thot, ende pa ardhur domethën wahji. Kjo është çështje, ende pa ardhur wahji pejgamberit. I thot, apo don më khair se kjo? Më khair se ti më dhon më pare, thot po t'jap një ide tjetër thot. Cila është ideja? Thot për marë, thot Zejdin, thot edhe pelat lirë. Në qëfëse do në ardhë me juve, dhe të vjenë. Në qëfëse nuk do në ardhë, dhe të rejnë në mu. Ata thojnë, kjo është mendimi shumë më i mirë. E falenderojnë për këtë mendim. E thirë Zejdin, edhe i thot, kush jam këta dy? Thot kjo është baba im, Harith, edhe agja im, Kaabi. Thot ty, thot të kom lanë me zedhë. Desh të të shkothët me ta, desh të të rëjmë mu. Thët Zejd ibn Harith e pa një pa dy, thët ja, thët unë me ty du të menaj. Halo pa qenë për nga merë është kjo. Thët unë me ty, thët du menaj. Baba i ti, thët, mirë për ty o Zejd, thët, që ishtë të pelen, thët, nonën edhe babën, thët, për me qenë rabë të dikush. Thët, o baba im, thët, të kynjeri, thët, kum pa, thët, gjana, që s'ka, thët, njeri më botë që mundet me mi ba. Andaj, thët, unë, të kyri. Atër për nga meri sallallahu alaihi wasallam, kur e sheh vendosmërinë e Zejdit, e merë për dorë dhe delë qabë, dhe të o Kuresh, dinë dhe se Zejdi është i jemi, dhe të edhe më trashigon mua dhe une e trashigoj ato, ka qena detin gjahiljet, që dikush e merë dikon edhe e birson edhe i thot që kjo më trashigon mua dhe une e trashigoj ato dhe botë fmi i ti legjitim, kështu ka qenë gjahiljet. Edhe ndrohet e emri, do më thonë, quhet Zejdi ibn Muhammed. Zejdi i Muhammedit quhet pastaj. Edhe gëzohet prindja e tij, gëzohen, domethënë se djali i tij është bërë thot njëri i Qurayshëve, është bërë njëri që e trashëgojnë Qurayshët kështu më radh. Gjerësa i vjen shpallja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Zejdi ibn Muhammed është quhet, gjerësa i zbret shpallja në surja ajeti 5 surën Al-Ahzab, ku Allah xhalla wa ala ndalon domethënë ndalan që të birsohën fëmija e huj, por të thiren në emnat e babalarve tyne, andaj edhe Zejd ibn Harith e pastaj prap këthejet edhe thiret, Zejd ibn Harith. Ka qenë njeri shumë i dashur të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shumë ka pas fadilet madhësa që pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e merë në familin e tina, edhe e përzin me familin e ti, me rap të ti, nuk ka pas dalim, thot, prej familjes tina, është mërzi, thot, kur është largue për i shtëpis, është zu shumë për nga mere sër Allah, sëmë kur ka ardha i në shtëpi. E tregon Aisha radiallahu anhu, anha një rastët, kem qenë, thot, në Medine të për nga mere sër Allah, thot, edhe për nga mere ka qenë dhëmë tem, Aisha për tregon. Kanë dëgju, thot, për nga mere sër Allah, që ka ardhë Zejd ibn Harith e prej Mekës, edhe po të raket në derë. Thot, aqë shumë, thot, është gëzu për nga meri sallallahu alaihi wasallam, sa që është zgju, thot, prej dhenit ku ka qenë, thot, ka posë mbuloj vetëm prej kërthizës deri të gjujtë. Thot, ashtu s'ka dalë kur konzët për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Thot, edhe teshat e ti, të shku rrugës të i vesh, me qelë derën.
se ka morë vesh që po vjen Zejdi. Thotë edhe e ka qafë shumë, e ka ka për qafë shumë, thotë, e ka puth, e ka qafë, thotë, si kurse me pasjen, thotë, mija i ti, thotë, kur, thotë, se kam po për nga merin, sallallahu alaihi wasallam, kësi gjendje. Edhe kur, thotë, ma heret, as ma vonë, nuk ka ndodhë që me dalë ashtu për nga merin, sallallahu alaihi wasallam, para digujt. Këtë tregon, dhe më thonë, qëfar dashnijet madhe ka pas për nga merin, sallallahu alaihi wasallam, për Zejdin. Mirë po, ndodhë që Allahu Azza wa Jall ta sprovon, dhe më thonë, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe Zejd ibn Harithën, nga se aq shumë e ka dashur sa që e kanë quajt i dashuri i pejgamberit. Do thon, çes shumë e kanë dashur Zejdin, hubbi nabi, kanë thonë ky njeri është i dashur për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe në vitin 8 Hijri, siç e dini pas marrëveshjes së Hudejbis, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillon me bë davet. Edhe fillon me ju dërgu njerëzve të mëdhaj thire për me pranu dinin e Allahut Azza wa Jall. Ju dërgon perandorve ndryshum, ju dërgon dhe më thonë mbretërve ndryshum me pranu islamin, ka qene njoftër edhe në sinjarje e ditme. Thët një prej njerëzve të cilin e ka dërgu për nga meri sallallahu alaihi wasallam për me ja dërgu mbretit Busra, vendi Busra e kemse i disa arë që është një fshat afër Damaskut, jo Basra e Irakut, po Busra. Thot ka dashur mja dërgua thirrjen në islam edhe ka dërgua Harith ibn Umairin radiallahu anhu. Thot mirë po del thot një njeri i quajtur Shurahbil ibn Amrin thot në vendin Mu'te të Jordanit edhe e vret kët sahabijun Harith ibn Umairin që ka ndodhur domthonë histori me vranje të dërguam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj mërzitet shumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe nis delegacion ushtar për me sulmu këtë ven. Nga se ja kanë vron njëriun, ambasadorin e ti, që ka dash me shku dhe me bada vetë në rrugën Allah. Në mesin e atyre ushtarve e bën komandant kryesor Zejd ibn Harithën. 3.000 ushtarë nisen, komandantin kryesor e bën Zejd ibn Harithën, thët, wa in usibe Zejden, thët pastaj, in usibe Zejdun, fe te kunu l'kijadetu li Gjafer ibn Ebi Talib. Thët qëfse plagosët ran, ose qëfse vritët Zejdi, dhe të bëhët Gjaferi radiallahu anhu, komandant i muslimanve. Fejnë usibe Gjafer kanët ila Abdullah ibn Rawaha. Qëfse Gjaferi vritët, ose plagosët, thët dhe të bëhët komandant Abdullah ibn Rawaha, radiallahu anhu. Fejnë usibe Abdullah ibn Rawaha, fel jekhteri lë muslimu lë li enfusihim, rajullë minhum. Qëfse dhe Abdullah ibn Rawaha, thët, plagosët ose vritët, atëherë thot musliman të zedhin një prej tyre komandant edhe t'i prinë muslimanve në luft. Ka shku ushtria dhe më thonë është nisë për me shku në luft. Thot gjerë sa vjen dhe më thonë një jug të Jordanit sotë në venin e në Mu'te, një vend që quhet Ma'ad. Ma'an quhet kë ven ku ushtria romake thot është pregadit me 100.000 luftarë romak edhe 100.000 mushrik arab. Thë 200.000 luftarë kanë dalë për balë muslimanve. 200.000 me 3.000 luftarë. Në luftën e motës që është historike kjo luftë, që njëfë dhe më thonë historinë islame, thët edhe një prej sahabije ngritën kam dhe thët, mi dërgu letër thët për nga meri sallallahu alaihi wasallam, edhe mi tregu gjendjen, edhe numrin e luftarëve të armikut, edhe me pritë mësë me fillu luftën, se ndoshtë thët në vinë forësa treja. Një sahabi tjetër ngritë dhe thot, Wallahi ja kaumun, innëna la nukatele be adedin, wala kuvetin, wala kethra. Thot, ojo njerës të ne, thot, nuk luftojna për numër, e asë për forës, e asë për shumic, thot, wa innëma nukatilu biha dhe din, thot, na, thot, luftojna për këtë fejtë a Allahu të zë vajal. Thot, pasaj, thon taliku ila ma kharajtum lehu, thot, nisnu për njëtin cilin një dalju, më thonë që me shlirua atë venë dhe me fitu feja Allah të azze vajel vë qëtë dëmin Allahu lëkum lëfauze bi ehdil husne jeni thot imme dhafaru vë imme shahada sepse Allah azze vajel të t'ju ka premtu juve njërën prej dy fitoreve ose shahed me ronë rrugën Allah ose me shliru këtë venë dhe me fitu andaj thot mosu këthani brapa edhe fillën lufta 200.000 me 3.000 veç numër me një është shumë i madh dallim, e lejmë me hin luftë me ta.
Mi po të regon edhe njerë imanin e njerëzve të mëdhaj, sahabeve radhiyallahu anhum, që armiku të ta është po si mizë, nuk është po numër. Më thonë, nuk ka bo pjesë armikun numër me ta. Po imani ty në ka qenë i fortë. Thëtë fillon luft aqë e madhe, thëtë, kë Zejdi ibn Haritha radhiyallahu anhu, thëtë aqë shumë lufton me shpatën e ti, sa që thëtë, nuk ka gozuj, dhe më thonë, me shpata asë kush me o afru. Historia thës një luft që ka bo Zejdi si kurse atëherë. Thot mirë po me shtiza, thot e kanë gjujt, i ka marë, thot mbi 100 shtiza, thot në trupin e ti. Radiallahu anhu, edhe vdes Zejdi. Thot e merë komandën Gjafere, radiallahu anhu, lufton edhe aj, thot, pas pak, thot edhe aj bjen shehed. E menë, thot komandën Abdullah ibn Rawaha, dhe të dhaj pas pak bjen shëhit, të tret, do më thonë që i ka cek për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, pas taj muslimant e zedhin Khalid ibn Walidin, radhiyallahu anhu, Khalid ibn Walidin nëzirë muslimant zë nga situata, dhe dihe në gjarja e tina, që nuk është tema e jonë për sot, dihe se që fa në gjarja të madhe. I shkon lajmi për nga meri sallallahu aleyhi wasallam për vdekin e tre komandantave. Atë shumë thot mërzitet për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, që nuk është mërzit, thot asë njëherë, kur, si kur se atë dit. Thot edhe shkon me pa familjen e Zejdit, ibn Harithës, thot edhe ka pas një vajzë dvogën që të pe, thot duke qaj. Kër e ka pa, thot për nga meri, sallallahu alaihi wasallam, vajzën e ti në kitë gjendje, ka fillu, thot me qajt me Zotë madhë. Shumë, thot ka qajt me Zotë madhë, Saad ibn Ubadej, thot, ja Rasulullah, thot, ma hadhe, ja Rasulullah. Thot, pse po qajnë, ja Rasulullah, qka është kjo punë kështu? Pejgamberi alayhis salam i thot hadha buka al habib ala habibihi. Thot kjo është e çajt me e dashurit për të dashurin e tij. Do thon e ka dashur shumë Zeid ibn Harith radhiyallahu anhu. Kjo tregon se çfarë njeri i madh ka qen Zeidi edhe çfarë dashnie ka pas te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është historia e shkurtër e këtij njeri të madh. Për i dobive që nxjerrmi nga ky ders është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe pa qen i dërguri Allah nuk e ka dash dynjan. I kanë ofru pare sa të dush, veqëm jep ma Zejdin. Mi për nuk e ka dhon. Andaj Zejdi e ka zedh rrugën ma duhun. Nuk e ka dit fillimisht se qka po zedh. Mirë për Allah o Azogjel e kanë deru që me zedh njeri unë ma të dashur. Sejdi l-Ewarin e l-Akhirin, zotrin e të parve dhe të mramve. E ka zedh vendin ma të bukur me qëndru Mekën. E ka zedh vendin që pas pak Allahu Azza wa Jall ka zbrit shpallin tokë edhe shtetin më të madh që ka njoft një historia. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pa qen pejgamberi Allahut, nuk e ka dash dynjan. Nuk është marrë me dynjan. Nuk është marrë me qen i pari edhe gjithmonë i pari. Mirë po nuk ka mujt kërkosh prej popullit tina, pasi që është bë pejgamber, më akuzuan këto çështje. Për këtë çka ke karujt Allahu Azza wa Jall prej fëmirisë deri sa i ka ardhur shpallja, sin moral, sin gju, sin sjellje, sin vëzhgim, sin ecje, sin gjitha çështjet e karuj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kur i ka ardhur shpallja, vetëm se për inati edhe kufrin e tyne nuk e kanë besuar, nga se e kanë ditë fort mirë që ky është njeriu i duhur, nga se edhe para ardhjes së pejgamberit ka pasur emrin El Amin, besniku. Besniku al-Amin e ka pas për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Dobija e dytë është se pse Zejdi do më thonë e zgjodhi më qëndruhe me për nga meri sallallahu aleyhi wasallam edhe nuk e zgjodhi më shku me babën e ti. Kjo çështje shumë eron, është çështje shumë serioze, që në qofse ne dikunja me pas në i farë zgjedhje sot, cilën kish me zgjedh? A me shku me një njeri, apo me nejt me print e ti? është shumë çështje eron. Dhe po këtë jep me kuptu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mirësjellja e tina. Zejdi ka pa te pejgamberi alaihi wasallam shumë çështje. Andaj ja ka thonë babës vet, ato që po e gjoj te ky njeri nuk mund me gjet kërkon bot. Mirësjellja e tina, lumturia me to, sjellja e mirë me to, ledhatimi i tina, fjalët e buta rreth tina, mos. Domethënë rënimi i robit edhe i punëtorit që shka mujt me qenë te dikush tjetër. Gjitha këto sjellje, këto mirësi që ja ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë qenë dikuse që Zejdi më qëndron me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj Allahu azza wa jall edhe e shpërblen nga se ka qenë prej të parëve që ka pranuar Islamin. Pasi që vjen shpallja, prej të parëve që pranon Islamin është Zejd ibn Haritha radhiyallahu anhu. Çështja e tretë shumë e rëndësishme është se
kur zjedhet komandant. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i thot: "In usiba Zaidun falyakuna Jafer ibn Abi Talib al-qiyada." Sot çofse vritet thot Zaidi te ta merr Jaferi. A jo merr menje juve që nuk e ka ditë Zaidi që vritet? Wallahi gjithë këta të tre sahabe që i ka përmend me emna e kanë ditë ilm al-yaqin që kanë me vdek në atë luftë. Se i ka përmend me emna, nëse vritet ky ta merr ky, nëse ky ta merr ky tjetri. Edhe ashtu ka ndodhur. Kjo është mrekulli për mrekullive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po çështja tjetër është se këta sahabija kanë pas familja, kanë pas adet që Medina me dal deri në çështë Medinës mi përcjell. A s'ka pas ky fëmijë, grua, familja? A s'u shmërzit ky për familjen e vet, edhe për fëmijët e vet? U shmërzit. Mirë, po sahabët dinin e kanë pas çështjen kryesore. Më thonë, preokupimi kryesori ty në ka qenë feja Allah të zogjë. Nuk ka qenë dynjoja. Nuk ka qenë, dhe më thonë, parja, argendi, ose ari, ose evladi, ose gruja, ose gjdo kusht tjetër. Po ka qenë feja Allah të subhanahu wa ta'ala. Andaj edhe këta fort mirë e kanë di që kur të largohen prej familjes tyne, edhe prej shtëpijave tyne, kur mos kanë më u këthy. Lam të mira fundit për ta ka qenë e fëmijëve tyne, edhe grave tyne, edhe babalarve tyne. Mirë po Allah azze o gjeli kanë grit në si grada, që na me dhonë sevap, me dhonë ari dhe argjant sa kodra hudit, nuk mune as të themrat e tyne me mri. Por ne du të me studiu jetën e tyne që me mri e se jurnek, se qka kanë veprua ta përdin të Allah, subhanahu wa ta'ala, qka nak jem të vepru në ditë sotit. Ne ta pysme vetën tonë se cili prineve, qka jem duke vepru për dinin e Allah, subhanahu wa ta'ala, duke i lezu së të rinë e sahabeve, qka kanë sakrifikua ta përdin të Allah. Neve njerë, ndoshta na dhimet me dhonë fisë e bili, la, për një gjami, për një davet. Ndoshta neve digunja i dhimet edhe të kurët, kër i thot një huës, shko bre bënë në qitë punë, ose shko shkepe që të vetush, shko bëto o qitë liber, shko bënë këto. Ti ka thonë shko edhe vretë, o që atje edhe u vri, u kry ma vetë. Ska thonë jo bre rësolla, i ka me dhonë do punë, do, ja. Dhe këta s'ka pas. Ka thonë Allah, ka thonë pejgamberi u kry. Dobija tjetër është leoshmëria me bos ziaret familjen e të vdekurit. Qase pejgamberi sallallahu alaihi wasallam posa ka marr vesh që ju në vrah, ka shku i ka vizitu familjet e tyre. E ka vizitue familjen e Zejdit, andaj nga kjo nxirret se lejohet që të shkohet me pa, domethën familjen e atij i cili vdes. Edhe sunet është të ketë 3 ditë të pamë. Mirë po jo, domethën të pamë sikurse që janë teknikë që ta bllokojnë komplet një javë, bllokon njeriu me të gjitha mundësitë e tij për punë, për gjitha të tjerat. Jo. Më nuk ka vajgjib ti me shkue. Kur thom lejohet, nuk ka vajgjib me shkue. Ti me shku me po të shpia e ti. Më thonë, qëfse ti e takon rrugë dhe e shpreng ushtlime, kjo mjafton. Në qëfse për mes telefonit, kjo mjafton. Mirë po, urfi, traditat e na e lypë që ne me shkue dhe me bo zjaret. Edhe për këtë, duhet me shku për shkak davetit që ti mund esh me bo të ato familje dhe taj njeri. Nga se kjo është mënyrë edhe rrugë e davetit që ti, si besimtar mund esh edhe me shku me dhonë një këshill të mirë dhe me përkujtu për ahiret njerëzit. Edhe dobija e fundit për këtë dës është lejoshmëria e të çajit më sipër të vdekurin. Lejo që besimtarit çaj për të vdekurin, ashtu siç ka çajt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Zeidin edhe me zon ka çajt. Nga dëmshmëria që e ka dashur këtë njerëz shumë, por gjithashtu duhet të çojë njeriu për veten e tij, nga se shumë prej etherave na tregojnë se njerëzit e mëdhaj kur kanë vdekë edhe kanë shkuar. Ulemaja dhe njerëz tjerë mi për cilë të këvorët kanë qajt për vetën e tyre, jo për ato të vdekurin. Kanë qajt për vetën e tyre për shkak se një dit, edhe ata dhe ne do t'jem banor të varezave, andaj, a jem për atyre cilët kem pregadit bagajt dve pravtona që mu taku nesta me Allah në sëpana tala apo jo. Këto e në disa dobi që i kem zirë nga këtë dërs, i ndërë shumë i Zejd ibn Harithës, radi Allah anhu, e që më të vërtet këtë sahabi i madhë. Prej njerëzve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dashur më së shumti, e lutem me Allahun xhalla u ala që na bashkojmë me këta njerëz të mëdhenj në xhenet. Na bëj të mundur që jetën e tyre ta praktikojna në veten tonë të përditshme edhe në jetën tonë të përditshme. Këto shembuj, këto dioni që ne nxjerrim nga jeta e tyre, të mundohemi edhe ne të praktikojmë davet në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, të sakrifikojmë prej parave tona, prej mundit tonë në rrugtimin drejt rrugës Allah subhanahu wa taala dhe davetit, nga se kjo është puna më e mirë. Umen ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Thot, a ka pun më të mirë, thot Allahu azza wa jall, se sa i cili
thot bën punë të mira edhe thret në rrugën e Allahut subhanahu wa taala dhe më mund mira nuk ka. Nuk ka punë më të mirë se sa ta vëti në rrugën e Allahut, andaj këta njerëz të mëdhaj të shërbejnë si shembull për neve që ne ti kemi rënë drejt rrugës së Allahut azza wa jalla dhe ta vëti në rrugën e tij. Elusmi Allahun xhalla wa ala që të na bashkojë me ta në xhenetul firdaus wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.